xhamati vjetër këtu i moshuar, dyqysh ne kishte pak vështërsira ta percepton deklaratën time njëherë kur pa ta thënë se vitri vajibi është më afër sunnetit se sa farzit. Për atë dhe sipas shkollës juridike hanefite, vitër vajib lexohet në 3 recatët. 3 recatët lexohet, që për shembull edhe recatin e parë lexon Fatihan edhe surën, edhe në recatin e dytë e lexon Fatihan edhe surën, edhe në recatin e tretë e lexon Fatihan edhe surën. Çka do të thotë se faktikisht jo nafile. Tash edhe në recatët, që për shembull sunetet, ndesh të jacijës, ndesh të drekës, ndesh të qindijës, ku jon ka 4, aty lexohej edhe Fatiha dhe surja, recatin e parë që të drekës, përsëri recatin e dytë Fatiha dhe surja, recatin e tretë përsëri sunet, mos keq kuptohemi, përsëri Fatiha dhe surja, recatin e katër përsëri Fatiha edhe surja. Do të thotë sunet. Ndërsa të farzët ndryshon krejtësisht. Ndesh kur ti falsh me imam, që si tash ishe falem, po edhe nëse e fal kur t'jesh i vetmuar, duhesh të veprojsh ngjajshëm, do të thotë sipas mezhebit Hanefi apo pikpamjeve të shkollës juridike Hanefite, që është edhe një shkollë tepër e kapshme, jashtëzakonisht është një shkollë e kapshme, thotë se recatin e parë edhe në recatin e dytë lexohej Fatiha edhe surja. Fatiha dhe surja. Ndërsa kjo është njëherit, me të keq kuptohemi, mezhebi Hanefi ka një dallim, një specifik nga krejt mezhebet të tjera. Leximi është farz, ndërsa kam pas teksuar më herët. Fatiha nuk është farz. Automatikisht pas recitimit një pjesë të Kuranit e marrë trajtin vajib. Duke u bazuar Hanefit, ja kom tregu edhe argumentet në të kaluarën, sa për kurizitet, Allahu dhul Gjelal Hanefit e ka marrë si argument ajetin kuranor, faqra'u ma tayassara min al-Qur'ani, lexoni çka posedoni nga pjesët e Kuranit, ju bazuar me hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, idha qumta ila as-salati, ke vendos ta falsh namazin, fasbig al-wudu, mire njëherë abdesin apo kushtoj rëndësi pastërtisë, thumma istaqbal al-qiblati, pastaj drejtohu nga kibla kur t'jesh, do të thotë mundësi, se në aeroplan nuk janë mundësi të bën rrugë kështu me rrotull, kjo t'jem krejtësisht, pastaj tjetër është. Pastaj i dërguari Allahu thot, thumma qra ma tayassara ma'aka min al-Qur'ani, pastaj recito çka ti posedon diçka nga libri familjar Kur'ani. Pastaj edhe Hanefit e marrin si argument hadithin la salata liman la qira'ata lah, nuk ka namaz ai i cili nuk lexon diçka nga Kur'ani. Kjo është. Ndërsa, pastaj lindin tjera të cilët ne sot e kemi një situatë pak të rëndë, dhe po na imponohen ne, mendoj mës me pas ne provokime, strukturët tona, dhe mos me u shfaq shqetësimet mjedisët tona, dhe mos bëhet dikush i faktor që strukturët tona njërën me tjetërën, mos t'i konfronton, mendoj kjo që ka folëm deri me tani është e mjaftueshme. Ka për shembull sikurse kur kemi qenë përpara në trojët tona, para disa viteve, decenjave, kemi pasën një pasqyre, një modus, një pamje, një koncept, njëjtët formula, s'ka pas nevoj me i shtu fjalët, sepse njerëzit nuk kanë pasur diçka tjetër të konfrontohen me diçka tjetër. Ndërsa sot ne po na lindin disa çështje edhe më së shumti, që po mbrengos mua personalisht si njeri i thjesht, në realitet unë jam i vetëdijshëm për hallin tem dhe mundësitë e mia, më së shumti po mbrengos kur dikush që sa herë ne mundohemi ta plasojmë konceptin ton si një koncept real dhe i bazuar në argumentet kuranore dhe hadithet profetike, ti parë të caktuar automatikisht të shfaqen, thonjë se
këta nuk posedojnë hadithe, këta nuk posedojnë argumente, këta flasin vetëm prej kokës e kështu me radhë. Kjo realitet neve pak na shqetëson. Na shqetëson jashtëzakonisht, sepse kur deklarohen se ne nuk kemi argumente, hadithe, posaçarisht, sikur se ne s'kemi çka të bëjmë absolut me sunnetin e pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam. Për ato dhe sa për kuriozitet tash më kujtu një ditë një i ri këtu në Berë e kishte taku një të ri tjetër. Unë e për tregoj që kam kanë treguar dhe s'po duhet, mos mendoni se po marr dikon apo po marr na përgoj dikon se dikush i mendon se unë po marr na përgoj njerëzit. Absolut jo. Vetë po mundomi me dal për shembull në rrugën e qartë, e pyet thot ku qysh tek sepse një i ri shkon falet me një vend, një i ri shkon falet me një vend. E pastaj ai i riu i thot këtij të riut, ma me kështu dalo, ai i riu i thot këtij të riut se ne falmi sipas sunetit pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam. E do thot, jo si pas sunnetit, e na si pas kune falmi ne. Shtrohet pyetja se na qenkmi jashtë sunnetit. Po unë mendoj se Kurani famlar i ka zgjidhur të gjitha këto çështje kur i ka thënë pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam se ju dërguari Allah kanë ka kushtuar rëndësi të madhe dialogut me disa feve tjera, ka thonë "Walaina ta'ita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak." Ka njerëz, ma mi talo kështu në formën globale, ka njerëz pavarësisht se çfarë do argumentit i bincës i sjell atyre, prap ata nuk e përqafojnë atë që e ofron. Të nuk e përqafojnë. Na kemi edhe njerëz për shembull të cilët ta lidhi me një hadith tjetër të cilin, se janë 3 hadithe të cilët shkollët juridike i kanë marrë si bazë. Hadithin e Bukatatës, hadithin Jabir ibn Samura, edhe hadith e Ebi Said al-Khudri. Që për shembull, Hanefit thojnë farz është në rekatët e parë me këndu, të farzit, ndërsa rekatët e dytë është sunet. Ndërsa shkolla juridike malikite thot jo, edhe rekatin e tretë edhe të katërin është farz me lexu Fatihën, ndërsa Shafitët thonë jo, farz është edhe në tretën e të katërin, edhe Fatiha dhe surja. Edhe krejt këto shkolla juridike pastaj i kanë marrën 3 haditha si bazë. Por unë e mendoj, kur i marrmi ne, njerëzit thjeshtë, unë jam njeriu i thjeshtë, në realitet unë e pranoj se mundësitë tona janë të kufizuara, kur i marrmi 3 hadithët, të 3 hadithët kanë shkallën e autenticitetit. I marrmi dhe i shtjellojmë apo i shifrojmë. E shohmi se më së shumti ndoshta hadithët profetike të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam japin indicje se shkolla juridike hanefite mujtet me qenë më e fuqishme se të gjitha të tjerët. Sepse ato kanë qenë krejt si thonë të auslegungen, interpretime. Të interpretimet njerëzit i bojnë interpretimet sipas menduarit të tyre, sipas makinerisë të tyre. Si cili njeri prodhon një produkt mbas makinerisë, mekanizmeve të mrençme që i ka ai dhe ne faktikisht duhet këtë çështje ta shohmi si të arsyeshme sepse mbas asaj japni llogarin ditën e Kiametit. Po më kujtu hadithi Jabir ibn Samura. Ju e dini Hazreti Omeri kur ka qenë kohën e Hazreti Omerit ka qenë Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala ka qenë i garantuar me xhenet. Qenën udhëheqës apo i emëruar si efekt në kohën e Hazreti Omerit në Irak. Iraki, mos mendoni që vetë sot që na ta ndëgjojë gjithkush, edhe në rrjetet sociale. Iraku nuk është vetë sot që është çështën fitne. Për Zotin qysh kur në start. Për ato që në start i kanë thonë ja ahlel Iraki, ahlel kufri wa nifaqi. O ju idhtarët apo banorët e Irakut, idhtarë të kufrit dhe të hipokrizimit. Gjithmonë. Edhe vërtetohet në hadithin Jabir ibn Samura, edhe rasti i Sa'd ibn Abi Waqqasit radhiyallahu ta'ala an, tregon se me të vërtet kanë qenë njerëzit gjithmonë fitne kanë bërë. Gjithmonë përçarje kanë bërë. Edhe i kanë ngrit disa çështje deri te Hazreti Omeri në Medinën e ndryshuar. Edhe Hazreti Omeri pastaj edhe një raport, edhe i thot kështu. Thot ja Sa'd, laqad shakkuka fi kulli shay'in hatta fi s-salati. Thot këta banorët e Irakut thot
gjithë shka të Kufës në realitet, ku ka qenë edhe kështjela apo krye qyteti, ose s'ka qenë Bagdati në atë kohë, Bagdati vonë është, mështë hinë në anën historike, se kjo është i taka unë historisë, ma vonë është themeluar, edhe ka qenë Kufja si krye qytet, thot gjithë shka e kam prunë dyshim të ti. Po qka është me interesant, edhe namazin ta kanë kontestuar. Ti nuk e bon namazin. Sad ibn Waqasi nuk e bon namazin mirë, edhe atia kanë kontestuar namazin. Pastaj, radiallahu anhu, ka thonë Hazreti Omeri, ka thonë, fe emdi fil awalejeni, wa ahdhif au ukhif fil akhirejni. S'jom të bazgjë, 2 reqat kur që falit parët të drekës, pak ja falit gjatë, ndërsa 2 reqat, 3-in edhe 4-in, ja bëj ma shkurt. Wala alu fi ma këtëdejtu min salati Rasuli sallallahu alaihi wasallam, dhe mundona gjithmonë të jemi përpikt, apo mëslop mungesa, në formën dhe mënyrën e të falurit profetit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Do të jam munduar. Se tash mujtët gjithë kushim e thonë, unë e falda pikrish si profeti Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj Hazreti Omeri ka thonë, po, e ka të sodakte dhe të besoj, ashtu është. Wa hadha thot, adhoni bike, edhe unë kështu mendoj mirë për tyje, po qka me bo këta të gjithë jo ngritur, të mirën tonë dhe nuk e dojnë. Pastaj Hazreti Omeri ka kërkuar që pa marë parasysh, ti jenë drejt, por kjo është pastaj kalon sferën politike, nuk du të flasë më më të nëndena. Se me njëherë faktikisht kur politizohet feja, atëheri duhet të mirët masët tjera. Nuk ka më nevoj të flitët në emër të Zotit e kështu me radhë. S'ka më, aty ka hi drejt që ka hi shejtani dhe aty s'ka zgjidhje më, duhet me marë masat tjera pastaj. Mu shka po me intereson, sepse Hazreti Sad ibn Waqasi i tregon Hazreti Omerit se në reqatët e parë do të kam lexu ma gjatë, ndërsa reqatët e dytë më shkurt. Çka kuptohet nga ky hadith se ne Hanefit që e falmi namazin e drekës me xhamat, normal, reqat pse gjatë, sepse imami në reqatin e parë dhe dytin, me përjashtim i pari merr pak kohë më tepër, sepse ju dini i pari e ka dua al-istiftah, pastaj e ka a'udhu billahi minash shaitanir rajim, pastaj bismillahirrahmanirrahim, edhe merr pak kohë më tepër. Dhe do të nga natyra bëhet pak më i gjatë. Bile është edhe këtë indicia e jep edhe hadithi Ebu Qatadës, verzionin që e transmeton Ebu Daudi, rahimahullah, thot, fadhananna annahu bi tatwilihi raqat al-ula, thot ne kemi menduar se zgjatjen që e bën apo zgjatimin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam reqatit të parë të namazit të drekës kur e kemi falë me të, e ka pas për qëllim që t'ja mundson njerëzve dhe të vinë ta zonë reqatin e parë që ende nuk kanë ardhur. Megjithëse kjo tonë neve na lin disa pyetje tjera, njëri herët. A dini se namazin e xumas preferohet sipas shkollës juridike hanefite, reqati i parë tjetë ma i shkurt se reqati i dytë. Pse? Sepse reqatin e dytë preferohet sipas nesh që imami pak ta zgjat, që ende nëse dikushi është s'ju ka bashkangjit, ti mundsohet që ti bashkangjitët namazit që ta zoje namazin e xumas. Për ato imamit më mërmendja, unë i kisha lutë të gjithë, që unë vetë jom në imam, ka njerë jom gjemat, po edhe shumë herë jom gjemat, imamit nuk duhet me ndërhy shumë pa kompetenca dhe pa një diapazant dhe horizant të gjërë. Nuk duhet me ndërhy në përgjithësit e ti, sepse ai duhet më kone. Dhe si që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, el muedhinu edra bi edheni, do të thotë, muedhini e përcakton kohën e ezanit, ndërsa el imamu edra bi iqameti salati, ndërsa për të hinë namazin,
atëherë imami duhet ta vendos, e jo me nxini imami bëma kjo është të marrë abdes, me nxini këtu bon thirë kamet bon, dhe pastaj tonë thot pse sëm priti jo të prita, ky thot jo ti u vanove, jo unë kom me shku, e tonë vjen shejtani dhe hin konflikti, dhe faktikisht tu tregon kur njerëzit i kanë kaluar kompetencët si fola më herët vëllezër të nderuar. Pastaj e dyta çka është me rëndësi te kjo pritja. Te pritja çka është me rëndësi që edhe ne duhet ta marrmi parasysh se imamit i jepet një mundësi që ai të ketë mundësi të menaxhon namazin dhe xhamatin në interesin e përgjithshëm, para se të gjithash do të arrihet synimi i sinqert ndaj Zotit dhe krijuesit, kështu që gjithë kushit ketë mundësi të arrijë diçka, për atë edhe ka të drejta imami ta zgjat një rekat ndaj krahas një rekatit tjetër. Por është me rëndësi që ta përmendmi edhe këtë hadithin e Ebu Qatadës, të cilën faktikisht më së shumti mendon dikush se Hanefit që nuk e kanë kërkuar se te na, edhe një gjata përsëri, te na rekatin e tretë edhe të katrin, shkollën juridike Hanefit e tretin edhe të katrin me lexu Fatihen apo Elhamdu, se Ibn Rushd Avarosi fi Bidayat al-Mujtahid wa Nihayat al-Muqtasid rahimahullah thot nuk e thot kapti surat al-Fatiha, po thot Elhamdu. Do thot Elhamdulillahi. Na për shembull i thon gjuhën tonë thjesht, lexon vetë Elhamdulillahin. Realitet në për libra gjonë Fatihat al-Kitabi, hapja e Kur'anit, apo Ummul Kitabi, nëna e Kur'anit. Nuk është me rëndësi, unë nga kjo mund të thëmë, nuk është me rëndësi në të ndalmi çdo fjalë çka e flet dikushi edhe të lidhmi për to. Është me rëndësi ne të mundohemi të dalmi me një qartësim, që ne faktikisht jemi qartë dhe të kuptohemi, se gjuhë Zoti i ka krijuar për të kuptuar, dhe nuk i ka kriju gjuhë Zoti njëri tjetrën për ta eliminuar dhe anashkaluar dhe njëra tjetra të bëhet e shenjë ndaj tjetrës. Këto Zoti nuk e ka deshur. Unë mendoj për ato nga njerit na njerëzit përgjithësi punojmë edhe kundra vullnetit Zotit, vëllezër të nderuar. Për atë edhe hadithi e Ebu Qatadës është interesant, thot kështu. Ebu Qatada radhiyallahu anhu thot kështu: "Kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fi salati adh-dhuhri fil awwaliyni bi ummil kitabi wa suratejni." I dërguari i Allahut në namazin e drekës ka recituar në rekatët e parë surat al-Fatiha apo Ummul Kitab edhe 2 sure. Unë mendoj se nuk është, vjen shumë mirë që është me namazin e drekës këto shembujën marë. Sepse s'është marrë as namazin e jacis, as namazin e akshamit, sa ato falen një farfore në famyre edhe publikisht. Po kjo është shumë e mirë që namazin e drekës dhe të qindijës, jënë marrë të këto hadithet faktikisht e ka shtjellu këtë çështje. Pastaj thot Ebu Qatada thot, "Fakane thot ahyanan yusami'na al-ayata." I dërguari i Allahut ka njëherit, kur i mi falë namaz aty, nga njëherë kemi ndëgju një ajet. Po normal që ti tash më falë për shembull mas meje më falë, nga njëherë si qesh me një mas meje, kur po thonë, "Qul a'udhu bi rabbin nas." Ti me njëherë di se hoxha për këna qul a'udhu bi rabbin nas. Apo ti mi ditë për shembull surët me thonë une, "Wa min sharri fund, wa min sharri ma." Ti me njëherë si qendër, "Ki pe lexoj ka qul a'udhu bi rabbil falaq, surat al-falaq." Ama ai faktikisht nuk ka ngrit zërin që ta bëje publike namazin. Se dikush i autorve pastaj e ka marrë këtë hadithin si bazë, thot atëheri thot pas këtë drejta me zo me fal edhe drekën edhe i qindien. Ndërsa ju e dini shkollën juridike Hanefite, namazi duhet i qindijës e i drekës patjetër të falen mshet bile edhe nëse e publikon, atë duhet kompenzohet me sejdë harresë, se është vajib shkollën juridike Hanefite. Por nuk do të thot se njëri prej sahabeve mas profetit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam që është fal e ka ndëgjuar të dërguarin Allahut dhe kështu që i dërguari Allahut nga një herit e ka falë edhe me zë drekën. Kjo nuk kuptohet. Nuk kuptohet. Unë nuk e di bile pse mundohen njerëzit me të tupin kohë. Për atë edhe kjo është e qartë. Pastaj në thot Ebu Qatada thot radhiyallahu anhu thot fakana
ركعتين الآخرين يقرأ بفاتحة الكتاب. Ndërsa rekatin e tretë dhe të katrin, namazin e drekës, I dërguari Allahut e ka falur, kur e ka fal e ka nuk lexuar vetëm Fatihen. Po mirë, po. Shtrat një pritje tjetër këtu. Prap, I dërguari Allahut e ka fal mshet. Ebu Qatada radiallahu anhu e vërteton se e ka kënu Fatihen. Hanefit thojnë nuk është o sunet me kënu Fatihen rekatin e tretë, katrin me imam. Ama nuk është patjetër. Nuk është patjetër, për ato se me tek Hanefit në rekatin e tretë dhe katrin, edhe nëse vetëm tesbih bën, faktikisht namazi është krejtësisht në rregull. Për ato edhe nuk mundet askushi ta konteston qëndrimin e Hanefitëve apo shkollës juridike Hanefite. Për ato ne I lusmi të gjitha ato forca të cilët faktikisht I ngrisnin këto çështje rregull, kanë të drejta. Unë mendoj, këto të drejta kanë, është mirë të ngritën, po të ngritën jo me xhamatin, jo me strukturët tona, ngritët hoxha me hoxhën. Tolën treza. Ne bisedojmë për këto çështje, ama faktikisht me xhamatin ton, të cilët faktikisht mundësitë e tyre janë, kapacitetet e tyre janë të përmirësuara dhe nuk mund të rrumbullaksojnë të gjitha këto, ne vetëm krijojmë konflikt. Për ato edhe mund unë të them përfundimisht se ata me kësi tendenca, me kësi qëndrime vetëm jo që e kontestojnë shkollën juridike hanefite, jo që neve faktikisht na shqetësojnë, jo që krijojnë probleme në mesin tonë, që problemet janë veç edhe evidente, jo që ne faktikisht na çojnë drejt një drejtimit kaotik, por është diçka që është të tepruar, sepse edhe ne nuk e kemi merit mirë me kësaj çështje, sepse këto çështje I takojnë një klasës më të lartë të shoqërisë, të cilët gjithmonë janë marrë me këto, edhe kështu ka qenë edhe në të kaluarën, për atë edhe vëllezër të nderuar, për shembull që ne, edhe një herë përfundimisht po them kështu, ne në shkollën tonë juridike hanefite, kur e falmi namazin me xhamat apo edhe kur e falmi vetë farzin, në dy rekatët e parë ne lexojmë Fatihen edhe surën. Nëse shkolla juridike hanefite thot nuk e ke lexu Fatihen, atëre ki mundësi ta përsëritësh në rekatin e tretë edhe të katrin, do të thotë në rekatin e parë dhe dytin ke lexu vetëm pjesë nga Kurani, do të thotë farzin e ke kry, apo e ke arri, atë ka metër vaxhibi që është një shkallë më I ulët dhe kjo dallim me këtë shkollët juridike se ju e dini e kom pas teksuar me zebët tjera nuk ka brenda namazit farz dhe vaxhib, dhe ata ka ose farz, vaxhibi dhe farzi që është një, ose sunet, ndërsa te na është mes farzit edhe vaxhibit, atëre ngel faktikisht vaxhibi Fatihas. Hanefitët thojnë nëse ke mund ta lexosh rekatin e parë dytin, mund ta lexosh Fatihen tretin edhe të katrin, por atëherit duhesh ta di se e ke bën një mungesë, një vaxhib, e ke vonuar apo nëse nuk e ke lexuar e ke lënë krejtësisht, ju e dini vaxhibët kompenzohen me sejdë të harresës, për fundim të namazit, 2 sejdë. Nëse qëllimisht e lën vaxhibin, ju duni ta dini se namazi do të thotë trajtohet I pa pranuar dhe duhet të përsëritur, po ndërsa nëse për shembull njeriu vaxhibin e kalon nga neglishenca apo jo qëllimisht apo nga padituria apo njeriu nuk është I njohur mirë me ato rregulla, atëherë thot namazi është krejt në rregull, vetëm ka një farë manësie, por nuk duhet njeriu ta përsërit atë namaz vëllezër të